Në samitin e G20 që po mbahet në Rio de Janeiro të Brazilit, presidenti amerikan Joe Biden nënvizoi dhe njëherë mbështetjen për Ukrainën. Numri 1 i shtëpisë bardhë, që atë fjalimit të mbajtur nuk përmendi vendimin e dhënjes së dritës jeshile për përdorimin e raketave me rreze të gjatë veprimi, nga ana e Kievit kundrejt bazave ushtarake ruse. Ne të gjithë duhet të punojmë për t'u dhënë fund konflikteve dhe krizave që janë duke gryer përparimin drejt përmirësimit të sigurisë në botë, tha Biden, teksa shtoi se Shtetet e Bashkuara e mbështesin fuqishëm sovranitetin dhe integritetin territorial të Ukrainës. Ndërkohë, më herët Kremlini akuzoi presidentin amerikan në largim se po synon të përshkallëzojë konfliktin në Ukrainë. Deklaratat erdhën menjëherë pas raportimeve në media se Biden dha lejen që ukrainasit të përdorin armët amerikane. Ndërkohë, veç shtëpia e bardhë nuk i ka komentuar këto raportime.